Kauzat e djeshme të procesës së opozitës ishte antikorrupsioni. Sali Berisha ka marrë në 2013 1 milion vota pikërisht një ndër arsyet kryesore sepse ishte konsideruar qeveri korruptuar. Ilir Meta dje sepse ndodhi 21 janar. Pra, a kanë kauza këta që t'ju dali shqiptarve pikërisht se kanë ndryshuar lidhe me mënyrën dhe metodën e qeverisjes? Së dyti. Por ata shqiptarë që ishin në shesh tregojnë të kundërtën, që i besojnë. Duke qenë që janë protesta me organizim politik, me një orientim autoritar dhe me demokraci të brisë Shqipëria. Ne di shumë mirë, Stalini mbushte gjithmonë me parakalime Kremlinin për vriste internonte intelektualet në Siberi. Mussolini mbushte Romën se herë që bëshin protesta dhe sa herë i triste në miting, por i qojnë në luftën e dytë botërore dhe rezikoj shkatrim në identitetin shtetëror italian. Hitleri organizon dhe protesta, mitingje madhështore, badje ndërtoj dhe stadiume, dhe qoj drejt shkatrimi dhe bërë ndarje në Gjermanisë. Pas do të thotë, është analizë idioteske, nepotike, serviliste, nga disa media dhe nga disa gazetarë që e konsiderojnë ndryshimin mbi bazën e numërit të protestë. Do t'ju marrë vetëm një shembull. Nëse kishte një parti e cila kishte numërin më të madh të pjesëmarrjes në mitingje, e cila kishte një frymë mjaft pozitive, ndoshta mund të konsiderohej partia e tretë politike në Shqipëri në 2013-ën, ishte Alianca Kuqezi. Sa vota mori Alianca Kuqezi, sa arriti t'i kthejë në vota njerëzit që e ndiqin nga pas si forcë politike? Pra do të bëjmë shumë kujdes kur flasim për numra dhe kur flasim për frymë. E kuptoj. Asaj që mund vote, asaj proteste ishte fryma, dëshira për të ndryshuar. Pra çfarë mund t'i thonë protagonistët 30 vjeçar një të riu që sot është 30 vjeç? Duhet të jemi sinqert me njerëzit, edhe ne si analistë, edhe ne si politikanë, ose ne si gazetarë. Nuk duhet bëjmë thjesht zëdhënësin e salloneve politike. Sepse nëse ne nuk frymëzojmë ndryshimin e njerëzve, ato do të kemë më pak arsye për të besuar tek ndryshimi. Çdo njeri, çdo intelektual duhet të thotë të vërtetë asaj që e kuptoj.